ne kemi ftuar sot miq të dashur një inxhinier elektrik për të kuptuar atë që po ndodh, çfarë ndikimi ka jo vetëm shiu, por mbi të gjitha këto lëshime nga ana e kaskadave dhe hidrocentraleve dhe ndikimi që kanë pasur në qytetet tona. Azmer Dulevic është me ne, inxhinier elektrik. Mirëmëngjes zoti Dulevic, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Azmer, duket se me ardhjen e dimrit dhe me ardhjen e reshjeve njëkohësisht, duket se kanë ardhur edhe problemet sa i takon energjisë elektrike. Si një profesionist i fushës, si e komentoni gjithë situatën të krijuar në vend? Do mundohem të ta shpjegoj shumë shkurt për teleshikusit. Pikë së pari po nisim nga keq menaxhimi që është për gjithë sistemin për sa i përket situatës elektroenergjetike ku ne ndodhemi, sepse në këtë situatë nuk erdhëm nga hiçi, pra duhet ishte marr masa prej shumë kohësh. Pasi le të themi vetë keshi, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka një institut meteorologjik i cili bën të mundur le të themi parashikimin dhe merr masa. Po ka dhe tendera miliona euro për parashikimin e motit keshi. Patjetër, por përsa i përket gjatë gjithë muajit nëntor janë bërë prokurime dhe tendera për sigurimin e energjisë elektrike dhe siç e thatë edhe ju më herët, vetëm para disa ditësh është bërë një tender 3 milionë euro për sigurimin e energjisë ku pritesh dhe dihej nga gjitha instancat që do kishte prurje për përsa i përket energjisë elektrike. Pra ju po thoni që edhe keshi e dinte apo s'ka shanse po, patjetër që e dinte. Okay. Kurse për sa i përket. Po mirë, ndaloj një sekondë këtu, një sekondë këtu. Të lutem që ta kuptojmë. Ata e dinin që do vinte shiu. E dinin dhe që do ishte në rreshje intensive, pra do dilin le të themi nga kriza e furnizimit. Çështja është, si e pengon kjo kontrat importimi për 3 milion eurosh prodhimin e energjisë në vend apo depozitimin e saj aty ku? Për hirë zvërtetë, Slavio, ka një arsye le të themi pak teknike, sepse në kusht maksimale, kur hidrocentrale tona janë në kapacitet 100% prodhimit e energjisë elektrike, na mundsojnë vetëm 70% të nevojës për energji elektrike. Mm-hmm. Pra nuk ka mënyrë tjetër, pra nuk kemi asetet e tjera gjeneruse për prodhimin e energjisë dhe le të themi duhet të shkojmë përfshirë privatët? Dhe energji nga jashtë. Përfshirë dhe privatët, pra i gjithë sistemi në total, sepse pa privatët ne shkojmë në 20%. Pra duke përfshirë dhe privatët. Në 70% plus 30% humbje rrjet, dihet se këtu është gjithë energjia. Pa tjetër, edhe pjesa e humbjeve dhe amortizimi i rrjetit është, le të themi, një ndër problemet kryesore dhe një arsye që është rritur çmimi i energjisë në vitin 2015, nëse ju kujtohet, nga 7.7 lek në 9.5 lek, ka qenë rritje e çmimit për të çuar këto të ardhura që do vinin në përmirësimin e rrjetit të transmetimit. Po, do bëshin investimet në rrjet. Eksakt, por do të thotë që kjo nuk ka ndodhur dhe i bie që... Po dhe një bie që kanë 7 vjetë që marrin leket këtë. Eksakt. Super. Eksakt. Kurse përsa i përket duhet të ndalem pak të uflatë, sepse ka shumë qytetarë të cilët janë të paqartë, por dhe jo vetëm. Përsa i përket situatës ku ndodhemi, po flasë inxhinier nga ana teknike. Mm-hmm. Prurjet në hidrocentrale kanë qenë rreth 4.000 metër kub në sekundë. Okay. Kurse shkarkimet kanë qenë në masën 1.300 metër kub në sekundë. Dhe është e detyrueshme nga ana teknike kur lihen gjërat në moment të fundit që le të ketë shkarkesa, sepse për ndryshe mund të çohet ose mund të shkojmë në katastrofa më të mëdha që mund të jetë një shpërtimi i digës së hidrocentralit. Pra, është e detyrueshme, pra nuk mundet askush që në këtë moment, le të themi ose kur rrezikohet, kur prurit janë shumë të mëdha që të mos hapen portat, por ajo që duhet të bëhet, po familjarëve të atyre viktimave që ka pasur në shkel, çfarë do i themi apo? Shikoj, Flavio, unë kuptoj patjetër. S'po bëj një korrelacion, po. Është një tragjedi, por nuk mundet që të mbyllet porta në 100%, po flas teknikisht. E kuptoj. Sepse i bi pra po flas teknikisht. Me çfarë do të kam përshtypur duhet të ketë një përmendim, ëh? Azmir, lutem, Azmir, që ta kuptojm pak. Nëse je ti drejtori i keshit dhe jo zoti Vjerdhë që është një menaxher më i famshëm se ty, por jo inxhinier. Çështja është ti duke e ditur që diku nga java 2 dhe 3 nëntorit bie qielli. Çfarë drejtin do kishe bërë që të kishe prodhuar energji elektrike dhe mos të kishin vdekur njerëz? Ja ta shpjegoj shumë. A ka zgjidhje apo ishte thjesht? Po, jo, patjetër që ka zgjidhje. Mm-hmm. Normalisht, në momentet kur priten, le të themi, rreshje të normave normale,
Po. Duhen marr masa në ditët në advance, pra duhet ishin hapur digat në ditët një javë më përpara, pra që të mos kishte më shumë ujë në basenin e hidrocentraleve, pra kur do ishin në këtë moment që prurje do ishin më të mëdhaja, ne do bësh kompensimin atyre ditëve që ne do të kishim. Pra shkarkesë kontrolluar. Eksakt, pra duhet bërë një shkarkesë kontrolluar. Por duhet të thënë dhe nga institucionet e tjera dhe instancat e tjera duhet ishin marrë masa për pjesën e kanalizimeve, sepse në momentin që nuk është vendor për shumë vite, normalisht që ujë dhe hidrovorët e kanë të vështirë dërgimin në det. Edhe ajo që duhet të në tjetër, përsa i përket hidrovorëve, janë të një teknologjie shumë të vjetër. Pra pompat që ato kanë janë të amortizuara dhe duhet ndruar, pra duhet marrë masa që të mos përsëriten histori të tillë. E qartë. Le të shpresojmë që nuk do përsëriten më histori të tilla, por ajo për cilën jemi sigurt është se do bëhet tenderi pompave dhe me siguri nuk do vijnë pompat e reja, por kjo është një histori tjetër. Le të mos bëhemi negativ, le të mos bëhemi negativ. Azmir, falenderojmë për kohën dhe për sqarimet. Faleminderit juve. Faleminderit.